Mund du mi falendru ata që i takoj rrugës, se gjithmonë janë shumë pozitiv, edhe me zespresin me u përgjigj pyetjeve të mia, me bu muhabet. Kështu që me këtë rast... Çfarë pyetje ke bu këtë javë? Këtë javë. Dëshiron të ta bëj pyetjen? Hajde. E ke dëgjuar? Jo. Sigurt. Më besa. E lëjmë... E lëjmë të shohim sigurt. Hajde, shohim visorin në teren. Të shohim terenin, mizdashët. Gjema, për herë mos ka të reja. A e një mirë që shemi? Mirë të. Ka të jetë të? Të ka më gëllëm bërë. Auk nas, që ka të reja? Sërë. Kjesë që në kanë pëshirë, për që për në shilin të honën e urime. Me a bo një pytje. Emra të cëllim është? Eren. Eren. Elti. Elti. Dytë me ja, me cëllim e bas një bo. Dhe e sa mi vetë kështë. Qka është diska që është e juja, po ma shumë të përdorin të tjeret? Ma ngushtove. Ja, ja, se bolxani, ma ngushtani. Hajde, hajde, hajde. Ideja është. Dëshiron ndihmën e publikut. Hajde. Çaj u vë dha më rreth. Çka është diku si u vë? Po. Çka është diçka jote që përdorin ti? Po, e para kësaj na çu veta. A bën çuçi kënia? Çuçi kënia. E amrë mirë. Ej, çim. Ej, çim, kaloni bukur një ditë të kançme. Faleminderit për juve. Tung tung. Ka që fry pa? Jo përshëndet. Përne me? Qa një për masë të më fare? Gitarë? Bas. Bas, nice. Muzikant dhe më thona? Emrin? Bas muzikant, jo. Drit. Qka je bas? Po, tu nu po muzikant. A, tu nu po muzikant. Ande, qa të rrugë këke? Emrin që po dhe në drit, a? Vesh drit, drit. Drite. Me ta bu një pytje. Qka është e jotja, po që mas shumë të përdorin të tjera? Emrin. Më falë, bas, kësë të dëngohë. Kalem shmirë, ej, shimë, tëmë, qa. Që që kjemë? Blend. Blend, në këmë përfullë? Përfullë me një shohë që ti. Fala. Andere. Tu i vesh pak tuj se këmë e full me një shok temen. Okej, okej. Që të mdi është e kje? Apo, okej. Hajde. Blend, qka është diçka e jutja që e përdurin ma shumë tjertë? Diçka e ajma që e përdurin tjertë? Spa di, bras. Që po të emnin? Blend. Sa më thonë që përdurin thjerës? Ma shumë, për shambull, 100 euro përdurin dhe në, ti se e përdurin shumë rrallë. Emnin të në të më thonë. Spa di jo loj. Emnin vla, shko. E më dhëtë, e më na folë si të nolë, se ta nolë dhe telefonohën. Në asas në... A më nusë kja? Më na folë, e shime. Qështë kemë? Në të të zanje? Gjilani. Pre Gjilani. Emrën? Katlon. Qështë kalove, qa bunë e sëtë? Një kalove, dole vesh, vesh për qef një. Për qef. Kë intro kafe? Po, Gjilani. Gjilotja? Ja, punë në Gjilani. Punë në Gjilani në intro kafe. Ta në për qelën, për mdohët. Kisë në të shohëm. E të shohëm që shmë bërë. Ta shohëm. Një pytje me ta bërë. Po.
A më çapo bënë. Fatlum. Fatlum, se sniva shumë mirë. Çka është diçka e jotja, po që më shumë e përdorin të tjerat. Që është e mia që përdorin të tjerë. Tjerët e përdorin më shumë, shoqënia, familja, në përgjithësi krejt njerëz tjerë e përdorin më shumë se ti. A më e jotja është? Çau da da da, fatlum. Yes. A s'ta ka bo këtë video kërkosh, ha? Ja, s'ma ka bo këtë kërkosh. Ka rastis me po dikon, ose me një dikon. Që ta shpeni? Qatë veta ma eret, që shriki jam? Fatlum, po. Fatlum. E jam në bashka. Ketë natë vetë, përën, o, fatlum, o, fatlum, të shumë rallë për do. Veç këtë vetë në kërë që shriki jam nën. E, të përshëndes, kalosh mirë, të fola gjilonet. Hajde të tukë zëtë mirë.